Do të flasim në këtë studio me kryetarin e Lëvizjes Shqipëria Bëhet, Adriatik Lapajn, për çështje të rëndësishme politike, situatën problematike brenda opozitës, marrëdhënien me maxhorancën dhe jo vetëm. Zoti Lapaj, përshëndetje, mirë se vjen. Mirë se u gjeta, këto tituj të jashtëzakonshëm kryetare, kështu mua nuk më pëlqejnë se ne jemi një lëvizje po, si të dinamike. Koordinator, më mirë? Shumë mirë. Ok, koordinator. Ne kemi parë që ju e audishni këtë lëvizje, kështu që bashk, pse jo kryetare. Dakor. Jo, e heqim bashkarisht, jo për të dukur klishe, por realisht po funksionojmë me një ekip më të gjerë, domethënë. Keni futur frymën e grupit që në fillim? Absolutisht po. Ok, do të flasim pak më vonë për lëvizjen tuaj, sepse unë do doja të diskutonim pak së bashku situatën problematike të politikës në vënd, japim çdo ditë lajme, ka një marrëdhënie kontradiktore me Spanjën, brenda opozitës, raportin po ashtu të saj me maxhorancën, po ka dalje të një pasnjëshme të zotit Noka, i cili duket se po jep mesazhe, ndoshta edhe po inkurajon këtë popullin që ta mbështesë nesër në këto zgjedhje, ka thënë se ne jemi të bashkuar, ne kemi dhënë një lajmë gjatë ditës sot me kupritë i gjatë muajt janarë që të kishte një loj bashkimi të deputetve, të zotit Bardhi edhe të rithemelimit, nuk ka ndodhur kjo, edhe pse zotit Noka e ka thënë se ne që prej muajt shtator gja jemi të bashkuar, edhe nuk ka asë një hije dyshimi për këtë gjë. Një e besoni këtë gjë? Unë si konsideroj. Po ta besoja do isha... Mirë, ata ekzistojnë të rinë. Po mirë, unë të përgjigjem si e mendoj unë. Okay. Nëse unë do kisha pritshmëri, do isha ose atje, ose do isha duke pritur në divan në shtëpi që ta bënin këta. Mm-hmm. Fakti që kam zbritur në teren edhe i kam dhënë drejtim bashk me kolegë, të gjithë bashk, po ndërmarim një rrugë e cila është e bazuar mbi parime që nuk lidhen me kulisa apo llogari për pushtet, por lidhen me parime që demokratizojnë Shqiprin, do të thotë që nuk kam pritshmëri. Unë jam i hapur për këtë do i cili bashkohet në një aleancë të madhe që i takon vlerave, që do të thotë për t'i rikthyer qytetarëve vendimarrje. Mm-hmm. Nuk kemi sot vendimarrje, pik, s'ka, edhe për këtë janë dëshmimtar të gjithë. Shkojnë ju që apo ndodhë atje në Kuç të Vlorës, në Lumë të Vlorës? Mm-hmm. Shkojnë e marrin lumin Shushic që përfaqëson krenarin e asaj krahine dhe jetesën e asaj krahine, mbi 36 fshatra, e fusin një tubo se duan të qojnë të resortet e X-i dhe Y-lonit. Në regu, edhe nuk i pyet njeri. Pse? Sepse ne nuk kemi sot të fuqi një kuadrë ligjor që ata qytetarë të dëgjojnë për te ditës së zgjedhjeve. Në regu, shkojnë në Thuman, bëhet një investim i ri aty, duhet të qenë një gëzim i madh për banorët e zonës Thumanës, bërja e rrugës, por banorët po protestojnë sepse nuk dëgjojnë që aty të bëhet një bypass, pra të bëhet një kalim, një dalje në autostrada që bizneset e tyre të mos vdesin. Ajo që dua të them është shumë e thjeshtë. Nëse ne do merremi me modelin politik të 30 viteve të tamtameve dhe borive, askund nuk do shkojmë. Do ndrojnë emra ndoshta, por nuk do ndrojë gjendja reale e qytetarëve të këtij vendi. Ajo që po themi dhe që duhet bër është i shkojmë problemit në burim. Pra që te qytetarët të rikthejmë mundësin që ata të kenë vendimarrje. Tani, më thoni ju mua, në këtë luftë që është bërë, në këto tre vitet e fundit, në parlament, në jetën publike të vendit, në politikë, ke dëgjuar të jetë bërë ndonjëherë diskutimi parimor në lidhje me nevojën që është për të kthyer te qytetarët fuqia përmes votës, përmes hapjes listave, përmes referendumeve, përmes garës? Jo, kjo nuk është bërë dhe po, ju keni të drejtë për këtë gjë, sepse kemi përballë, ata kanë përballë një opozitë. Po, dakord. Po edhe kjo është shumë e rëndësishme në fakt, sepse kemi një opozitë që i duhet këtij vendi, por që nuk funksionon. Ju do thoni jemi dhe ne lëvizja që kemi dalë në Shqipëria bëhet dhe po bëjmë takime në të gjitha qytetet e vendit, në vende të tjera të botës aty ku ka shqiptar për të bindur ata që Shqipëria bëhet edhe për t'i dhënë ndoshta një shans që të ndryshojnë këtë mentalitetin e dikurshëm ku dy figura kanë ekzistuar, dikur Fatosnano sot Edi Rama edhe Sali Berisha. Ne jemi kundër sistemit të SHPK-ve në politikë. Sot në politikën shqiptare ka një model të ndërtimit të politikës si biznese private. Mm-hmm. Dhe kjo ka ndodhur në të dy spektrat, qoftë në pushtet, qoftë në opozit. Partitë politike sot janë trajtuar dhe janë de facto, po dhe de jure, shoqërime përgjegjësisë kufizuara, janë biznese. Dhe kjo duhet ndryshoj si duke i kthyer nga
pron të kryetarve në mundësi të qytetarve. Si ndodh kjo? Duke hapur sistemin. Sos si do ta bëni ju këtë gjë? Po ne për të bërë këtë gjë, Për ishtë vërtetës, ndjes, keni përballë një majorancë goxhat konsoliduar. Dhe goxhat korruptuar. Dakor, po e konsoliduar në pushtet. E konsoliduar në pushtet, pavarësisht skandaleve që e përfaqësojnë. Ku flasim për një personazh si zoti Ahmetaj që një ish zëvendës kryeministër, flasim për personazhe të tjerë zoti Beqaj dhe të tjerë të cilët janë në hetim, disa të tjerë janë prapahekurave, po kjo nuk e ka penguar as pak majorancën të vijojë të jetë kaq e konsoliduar. Tani problemi është opozita edhe lëvizjet e tjera që nuk ja dalin dot përballë saj, kësaj majorance. Apo ku ta kuptojmë ne si qytetarë? Problemi është që kryetarokracia ka prodhuar një dhe ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 kanë prodhuar një pushtet i cili bën çfarë të dojë dhe nuk mban përgjegjësi sepse sistemi është i mbyllur. Dhe çështja është një dhe vetëm një, nuk mund të ketë debat tjetër në Shqipëri nëse doni që ky vend të ndryshojë. Duhet të ndryshohet formula që i garanton në tavolinë pushtetit pushtetin. Dhe that një gjë të fuqishëm me shumë pushtet, këto janë të vërteta. Po kjo bot dhe historia e njerëzimit ka parë perandori që janë shëmbur, kur i kanë hyrë në hak, në atë pikë sa nuk thuhet qytetarit. Dhe unë garantoj ty që ky është një proces i vështirë i dhimbshëm, por që do të ndodhë. Do të zgjas në kohë? Nuk mendoj se do të zgjas në kohë, sepse besoj që 80% e qytetarëve shqiptar janë tashmë të vetëdijshëm. Për faktin që kjo klasë politike nuk i përfaqëson më dhe të vetëdijshëm që ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 dhe kodi zgjedhor i dalin funksion të tyre, ka deformuar vullnetin e tyre dhe këto janë ndryshime që duhet të rikthehen në vend. Janë të vetëdijshëm, po nuk shohim aspak asnjë protest, asnjë nuk po shkojmë te mosbindjet civile, siç mund ta bëj një tjetër shtet qytetarët, i botës, po nuk ka reagime qytetarët. Çfarë i bën shqiptarët të ngrihen përballë këtyre? Po farkëtojnë. Një rrugëtim të ri, nuk është e vërtet që nuk ka reagim, ju besoj, na keni ndjekur në çdo qytet po na presin goxha, mirë, dhe të jeni të bindur ju, e po e them këtu se juve ju kam thënë edhe deklarimin që do e krijonim lëvizjen në këtë studio, dhe çfarë u thash atëherë, besoj ka ndodhur deri tani, ju jeni dëshmitare, mbajeni këtë sengelen këto, të jeni të bindur ju, që shumë shpejt, do t'i udhëheqim njerëzit në një betejë pa kthim për të hapur sistemin këtë vend në sheshet e Shqipërisë. Ku bazoheni që e thoni këtë gjë? Te qytetarët i takoj çdo ditë, te njerëzit e këtij vendi, te vuajtjet e përditshme të qytetarëve të këtij vendi, te ilaçet e munguara në spitalin onkologjik, te ilaçet endoksanin e munguar te spitali për leucemit për fëmijët, te 85.000 lekë që i paguhet pensionistëve në fshatrat e këtij vendi dhe te kempet të cilat kanë fruar dhe ulen qytetarëve të këtij vendi në atë pikë sa nuk mbajnë dot frymën gjallë. Kështu që këtu e bazoj këtë, kaq e thjeshtë. Dakord, si e shikoni të ardhmen e këtyre grupimeve të opozitës? Se kanë fjalë në rrit themelimi, zoti Bardhi, zoti Basha nga ana tjetër dhe grupime të tjera. Besoni se do të bashkohen në një konfederat nesër për të shkuar në zgjedhjet e 2025-s dhe pastaj kjo ndikon drejt për drejt tek ju, tek lëvizja juaj? Ka vetëm, nuk më trëm asnjë gjë në këtë botë mua, kam thënë herë tjetër, përveç se faktit që të qëndrojë njëri drejt e mos i hyjë njeriu në hak. Vetëm kjo më trëm. Jo, dakord, po ju keni një mision, sigurisht jeni një njeri i drejtë, po sigurisht edhe që misioni është nesër të merrni diçka për të ndihmuar këtë popullin për të ardhur në ndihmë. Është shumë i thjeshtë. Demokratizimi i vendit përmes hapjes së sistemit, votës së emigrantëve, ligjit për referendumin, depolitizimit të administratës. Po, duhet keni fuqi ta bëni këtë gjë. Po, dhe këto për këto parime do të qëndrojmë deri në fund dhe do të vazhdojmë përpara dhe të jeni të bindur ju dhe koha do më jap të drejtë që qytetarët nuk do ngelen më as te thesi mjeut dhe as te tifozuku politik se e kanë pas gjyshin me partin komuniste apo e kanë pas gjyshin me partin me Bauin Kombëtar. Jo, të jeni të bindur që qytetarët janë kthjeuar dhe me në kohën e duhur dhe gjatë një procesi që po ndodh do të mbajnë qëndrimin e duhur dhe do të bëhen ndryshimet e duhura. Dakord, si shikoni këtë situatën e Komisionit të Reformës Zgjedhore, i cili dështon hera herës, po ashtu është lajmëruar se në datën 6 shkurt do të ketë një komision të radhës që sigurisht ka një peshë dhe një rëndësi kjo, pse takon zgjedhjeve të 2025-s. Kush e pengon këtë Komision të Reformës Zgjedhore dhe
kush e ka atë, ose në favor të kujt është që e bën një gjë të tillë? Ata nuk duan në asnjë mënyrë që të demokratizohet Shqipëria dhe të hapen listat, nuk duan që të votojë diaspora. Kur thoni ata, për kë keni fjalë? Ata që marrin vendimet, deputetët edhe komisionet, patjetër, për sa kohë nuk distancohen dhe nuk pozicionohen kundër, ata që nuk janë distancuar nga ky sistem që është në fuqi, që e ka marrë Shqipërinë peng, janë bashkë. Duhet të distancohen nga pengmarrja që të mos i konsiderojmë më bashkë. Në kjo shprehje janë bashkë është si shprehje klishe. Jo, si shprehje klishe. Në parlament ju jeni bashkë, akuzon ndaj zotit bashkë, klishe. Për çfarë është klishe? Më fal. Që jeni bashkë, për çfarë është klishe? Bashkë tani na eseroni pak. Të lutem, për çfarë është klishe? A ndryshohet sistemi zgjedhor përmes votës së deputetëve? Po pse nuk bëhen bashkë këta për të ndryshuar sistemin e për ta hapur siç do duhej normalisht? Po bashkë bëhen për të rritur rrogat e për t'i çuar 4 milion për veten e vet, e për t'i çuar dietat 1 milion, e për ta çuar pensionin suplementar nga 1 milion e gjys, e i deputet në muaj të marr 5-6 milion lekë të ardhura? Pse pra ato bëkan bashkë edhe për të hapur sistemin që qytetarët mund votojnë atë që duan, nuk bëhen bashkë? Pra janë bashkë për interesin e vet. Kur vjen puna për demokratizimin, por që i cënon një pjesë të madhe të tyre, nuk janë bashkë, pra janë kundër interesit qytetar. Si ka mundësi? Si ka mundësi që gjithmonë bëhen bashkë për interesin e vetë, dhe kur vjen puna për interesin e qytetar, nuk bashkojnë me qytetarin, po bashkojnë me njëri tjetrin? Si ka mundësi? Si e shpjegoni dot ju këtë? Ja ku e kanë shansin? Janë që të votojë diaspora apo jo? Ska të mesme? Po jo. Dhe e tregojnë përmes komision. Zotit, Ciri Bashi, në fakt, ka bërë një thirrje që... Ka vendim gjykatës kushtetuese, çfarë është ky shtet, çfarë është kjo republik, që parlamenti nuk zbato ka vendimet e gjykatës kushtetuese. Me ç'moral mund të shkojë nesër gjyqtari, prokurori, polici, të kërkojë nga qytetari i zakonshëm të zbatojë vendim gjykate të zakonshme për një çështje penale apo civile apo administrative? Kur parlamenti i Shqipërisë nuk zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese, pse një qytetar i zakonshëm duhet zbatoj vendimin e një gjykate të kësaj republike? Ma thoni dot ju mua, çfarë është kjo republikë qesharake? Nuk është më as republikë bananesh kjo. Kjo nuk është as republikë bananesh më. Se nuk konceptohet dot as një republikë bananesh që parlamenti mos zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese. Tani gjykata kushtetuese thotë, diaspora duhet votoj. Gjykata kushtetuese thotë, lista duhet hapen. Tani pse si bëjnë këta? Tani qytetarët kanë dy modele, kanë modelin e këtyre, kanë dhe i model tjetër që po thotë që duhet hapet gara. Keni dëgjuar ju të vi unë këtu apo në ndonjë studio dhe të kërkoj ndonjë mandat apo ndonjë post apo të zihen për ndonjë karrige? E keni dëgjuar ndonjëherë? Jo, ndoshta është herët për ta kërkuar ju. Jo, nuk është herët, jo, sepse unë po i vë piketat që tani dhe ne si grupim po themi hajmë rregullat, që rregullat të diktojnë se cilin nga ne. Kaq e thjesht. Dakor. Ju shqetson raporti i Transparency International lidhur me korrupsionin në vend. Shqipëria është postuar me një vend nga vendi 99, ka vajtur në vendin e 98, po mes 180 vendeve. Gabova në numër? Jo, s'ka. Mendor? Okej. Lidhur me korrupsionin në vend, si keni lexuar këtë raport? Ka një shqetësim nga ana e këtij raporti lidhur me këtë lëvizjen e ngadalt të përparimit të situatës problematike të korrupsionit në vend. Ju keni një koment në lidhje me këtë gjë? Nuk mund të luftohet korrupsioni me ata që shpikën dhe e sohën në jetën tonë publike korrupsioni. Besoni tek SPAK-u? Besoj tek SPAK-u. Ka luftë, e keni parë ju luftën e të mërshme që po bëhet ndaj SPAK-u, gjithandej. Pse besoj? Pse besoj? Besoj sepse dështimi i asaj strukture është fatalitet për Shqipërinë. Besoj sepse ne duhet kemi besim që mund t'ja dalim. Ne duhet japim besim të ereja. Ne duhet ambështesim të rehen. Ne duhet ambështesim çdo tentativë për ndryshim. Mund të dështojmë një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë, gjashtë, shtatë, tetë. Po ne duhet ta kërkojmë derisa të kemi sukses. Se ndoshta në një nga përpjekjet tona del që kemi sukses. Okay. Po, më fal. Më fal. Ka 1000 rrugë për të arritur suksesin. 1000. Po ka vetëm një për të arritur dështimin, duke mos u përpjekur për të bërë ndryshimin. Ka dy standarde në këtë drejtësinë me regji të quajtur nga shumë opozitarë të vendit. Unë jam besim plot që populli shqiptar dhe qytetarët e këtij vendi do ta gjejnë rrugdaljen nga ky makth i madh dhe çdo tentativë për ta mbajtur peng nuk do të funksionojë. Unë ta thash, jam në mbështetje të reformës së drejtësisë dhe të SPAK-ut për një arsye shumë të thjeshtë.
sepse ne duhet të mbështesim përpjekjen për të ndryshuar. Ta thash, mund të dështojmë një herë, dy herë, tre herë, katër herë, apo disa herë, por ne nuk duhet të ndalemi deri ditën që të arrim sukses. Okej, keni një koment për shembull për çështjen me Gonigal ku nuk ka asnjë lloj nisi hetimi ndaj eksponentëve të rëndësishëm, sikundër është edhe kryeministri Rama. Unë jam zënës i SPAK-ut, por në djenin time ka një procedim të regjistruar. Para pak ditësh është marrë një prej personave kyç të procesit në pyetje. Dhe, Nesa, po. Po, dhe nisu nga fakti që unë jam në fushën time, pra jam jurist, dhe jam njëri që e njo mirë ligjin, tjeni e sigur t'ju që përsa ku është nisur procedimi dhe i regjistruar, nuk përjashtohet nga hetimi asnjë subjekt nga ata miliona shtetas shqiptarë cilë ndodhen këtu përfshirë edhe kryeministrin e vendit. Okej. Keni koment për arrestin e shtëpisë të zotit Berisha, si e shikoni të ardhmen e tij? Ju that pak më intereson, por gjithsesi ai është një politikan me një karrierë të gjatë, kështu që vlen të komentohet pak nga ana juaj. Ne kemi zbritur në këtë betejë për t'u përballur me det, që do të thotë në ditën që ja dalim si shoqëri të imponojmë rregullat dhe shoqëria vendos që kryeministri përmes votës së lirë dhe sistemit hapur të bëj zoti Rama apo zoti Berisha apo zoti Basha apo zoti Meta apo këtë doni ju, unë i pari do të jem një qytetar i përgjegjshëm, i ndërgjegjshëm me një qetësi shpirtërore dhe do ta ndjek nga pas kryeministrin tim. Por pasi të ketë një garë të ndershme dhe një sistem që lejon meritokracinë dhe garë. Pak këtu atëherë. Rekë. Ju e dini shumë mirë që gjithmonë pas zgjedhjeve ose prapa procesit zgjedhor fshihen parregullsi të shumta ose të paktën kështu deklarohet gjithmonë sa herë përfundojnë zgjedhjet, janë vjedhur votat dhe probleme të shumë llojshme. Si e garantoni ju votën tuaj nesër përballë kësaj majorance, sikundër unë e thashë në nisjet bisedës të konsoliduar, përballë këtyre eksponentëve të tjerë të opozitës, të cilët po ashtu do të mbrojnë me forcë votën e tyre, si do t'ja dilni ju, zoti Lapaj, dhe lëvizja juaj? Nuk ja dal unë, ja del sistemi cili unë propozoj. Nuk ja dalim ne, ja del populli përmes plebiscitit. Po sistemin e voton shumica, kështu që ju sjeni shumica. Po të shpjegoj, po të shpjegoj. Okay. Do përballemi pra ta. Si jeni dhe juristë dhe ndoshta hyrën profesionin tuaj. Po të shpjegoj pra. Okay. Ne në dorë kemi idet, kemi ofertën për qytetarët të ndershme, kemi përpjekjen tonë, kemi rezistencën deri në fund, në rregull. Por ne nuk kemi në dorë që të imponojmë qytetarëve gjithçka. Nëse qytetarët mendojnë se kjo që ne propozojmë është rruga, atëherë qytetarët masivisht duhet të jenë në krah të kësaj rruge. Pra ndërgjegjësimi është absolutisht vullneti popullor. E dyta është imponimi përmes përballjes. Pra ne në dorë kemi këtë që po bëjmë. Nëse shoqëria nuk e ka gjetur vetveten për ta bërë ndryshimin, mos më kërkoni mua të rri në shtëpi pse tjerë dyshojnë a mund t'ja dalim. Jo, ne kemi dal, po luftojmë, po çojmë propozime konkrete, po qëndrojmë, po përbalemi, do dalim në sheshe, do shkojmë dhe do përbalemi dhe me vot, dhe ne duam t'i ofrojmë qytetarëve një mundësi reale. Pastaj e vendosin qytetarët, unë jam një nga 4.625.000 shtetas të këtij vendi. Duan qytetarët të rrinë siç janë, do rrinë siç janë, unë do bindem. Duan qytetarët të luftojnë, ja ku na kanë, do luftojmë deri në fund. Okay. Këte ndajnë qytetarët. Shem. Nga divani nuk ndajet kjo. Kjo ndajet përmes ndarjes me të keqen dhe kalimit nga e mira. E keni ndjerë ju që ju jeni një nga alternativat më të mira nga gjithë të mundshmet që janë tani në vënd? E keni ndjerë këtë në popull, në elektorat, ndërkohë që do t'i lutesh a regjistrojmë edhe disa pamje nga takimi juaj i fundit. Aty jemi në Delvin, i përshëndes gjithë delvinjotët, është një qytet që është zbrazur në 7% të tij nga banorët, sepse kanë ikur. Ajo Delvin që ka pas aq shumë njerëz tashmë është kthyer në një qytet fantazm, fatkeqësisht, por gjithsesi masivisht na pritën në Delvin. Në ditën e diel në orën 11 jemi në Pallatin e Kulturës në Lezhë. Ftoj gjithë qytetarët janë aty. Ne po bëjmë përpjekjen tonë. Nuk dua ta them unë a jemi ne më simpatikët, më të mirët, më të drejtët. Jo, si jeni ndjerë ju në takime me qytetarët? Kjo është e rëndësishme. Ekipi shohë që ndihet se gjën mbështetje kudo shkon. Sallat janë plot, sheshet plot, nga këtu e deri në Amerikë ku kemi shkuar për qytetarët. Rruga do tregoj gjithçka. E rëndësishme është ne të qëndrojmë parimeve, të qëndrojmë fjalës, edhe të mos lodhemi dhe të mos marrim presion në këtë histori. Do ketë dhe ndonjë nga ne, mos e quani çudi, që edhe lodhet, apo
e ha presionin, nuk ka problem. E rëndësishme është që ekipi shkon përpara, se këta kanë mekanizmat fuqishme, e dini ju. Por çështja është, po ndaj u bëra këtë pyetje se do t'ja dilni përballë këtyre mekanizmave të fuqishëm, do t'ja dalin me qëndres siç ja kanë dal vetvendosja në Kosovë, siç ja ka dal Siriza në Greqi. Po ne kemi treguar që jemi Kosova. Të lutem. Edhe qytetarët siç ja ka dal nuk janë qytetarë të Kosovës, nuk din të votojnë. Siç ja ka dal Meloni, zonja Meloni në Itali, siç ja ka dal zoti Macron në Francë, kudo ku Erea ka triumfuar. E nuk është dorëzuar, do t'ja dalin. Unë do t'ja besoja këtë gjë, do t'ja dalin. Po sigurisht që shqiptarët janë pak të vështirë, dhe janë votues të vështirë, janë ndryshe nga ata. Nuk kanë pas një ekip që të luftoj me sinqeritet, e të mos luftoj për leje ndërtimi, do t'ja dalin. Tjeni të bindur. Dekord, si jeni pritur jashtë në shqiptarët në botë? Dhe pse keni zgjedhur ta nisni nga andej? Shumë mirë, kemi shkuar në Londër, në Firenze, në Milano, në New York, në Filadelfia. Ata për sepse pamundur, referuar të dhënave të mia dhe referuar të dhënave të këtij shteti rezulton që më shumë shqiptarë sot kanë diasporë se sa ka këtu. Dhe unë besoj fort që ajo pjesë e popullsisë tonë mund të jetë një ndihmë shumë e madhe për të realizuar më në fund mbylljen e tranzicionit shqiptar, pasi ajo pjesë e popullsisë tonë e para njëherë ka të drejtë të votojë, se e neni 45 i kushtetutës, dhe këta kanë heqë padrejtësisht, dhe këtë thajtë gjithë ata kushtetuese. Po, e dyta, janë më të pandikushëm në votën e tyre, sepse nuk i kërcënon do të kush me vendin e punës, nuk u heqë do të kush kempin apo pensionin, nuk i qonë njeri do të tatimorë që t'i vërë gjobë të biznesi, nuk ka të fort që ja marri kartën e identitetit apo i thynë mes ditë në votimit, nuk ka një strukturë që të mund vej edhe të deformoj vullnetin. Ata atje nuk i blendot as me 50 euro, as me 10.000 euro. Dhe ndaj unë besoj fort që ata janë shansi real që ky vënd bëjë ndryshimin, si që diaspora për Kosovën, që bëjë ndryshimin, e si që ka qenë diaspora për gjitha vëndet cilat janë marë peng nga ata që nuk duhet amenin peng. Zoti Lapaj, faleminderit shumë për bisedën në studio. Faleminderit shumë për hapësirën, edhe uroj që të qëndroni një televizion i lirë edhe në opozitë siç keni qëndruar deri tani. Faleminderit. Kemi ardhur në fund të rubrikës Opinione edhe për sot. Faleminderit që na ndoqët.